detesën, si pas rëvëllëve shtë një katër një, në patë i ndërgjeshëm, për rëzim dëshmisimë dhe përgjësimë të një ligjoja, dhe kërën sërëmisht se do të them të vërtitën. Krejt të vërtitën dhe vetëm të vërtitën, dhe nuk do të mbaj të fshet asje për të cilën kam të një. Që vili persona i lidhës demokratike ka qenë, në për e ka kundështu sistemin e ish të usarizme të Serbis, ka fillu të punoj për jetësimin e shtetit pavarur të Kosovës, dhe që ka vepru dhe ka punu dhe në qërimin e pjotë. Dhe të ka punu dhe ka vepru për pavarësit i Kosovës dhe lirin e soj. Të u heqën nga presidit i rëgohë dhe nga institucionet e soj të asikurën. Have you heard of the term? A e keni dëgjuar termin institucione paralele në kontekstin e Kosovës? Ne i nga posi institucionit e tonë që kanë bëru nga vëndetit publik të Kosovës, nga interiutarit të Kosovës, nga delegatët të Kosovës të asikuar, edhe për njërë ka qenë një sistem të amon i shtetit tonë, të sapone të jetë ka qenë sistem paralele. So who? Kush i drejtonte këto institucione paralele me qytetat anë tjetër? Që të uheshën nga presidenti i Republikës Kosovës, ka qenë qeveria e Kosovës, kryeministri Bukoshe dhe gjitha ministrat e tjetë në atë kohë. Am I understanding correct? Apo kuptoj si ç'duhet? Që këto institucione drejtoheshin, pra udhëheshin nga LDK-ja? Po ka pas pak. Po me gjithë të nga LDK-ja. Nga gjithë të përpore që shkëtër të shkëtërën të Kosovës, apo lija shkëtërën të Kosovës, atë ka me pru lija demokratike dhe atë ka qenë zyre të sajë. Parti tjerë ka posta për qytetit e dërtinës përvizate, linë e demokratike ka posta të. Kushe drejton të zyru në Prishtin, apo se linë e LDK-së në Prishtin? Kushe ishte përgjegjës për të? Dhe njerë përsen që linë e demokratike të Kosovës ka dhe ishme se linë i rëgohë, një zyru ka në vepru. Atartë e kërësijës, në kërëtori, sekretori, ka në vepru komision e tjera, zyru për informim, dhe që da të tjerë kam në pru, vazhdimisht në azyre.